Memoriali I Gjergj Kastriotit në Lezhë dhe e gjithë zona arkeologjike për rreth tij është zhytur në errësirë, shkak është bërë vjedhja e kabullit që furnizon me energji këtë objekt historik dhe ndriçuesit e rrugës e mureve antik. Vjedhja ka ndodhur gjatë natës së të njëjtës nga persona ende të pa identifikuar, ndërsa kabulli I energjisë është hequr në një gjatësi të konsiderueshme, sapo kanë konstatuar rastin, punonjësit e memorialit kanë sinjalizuar. Këta të fundit kanë kryer të gjitha veprimet në terren, por pa mundur ende që të bie në gjurmët autorëve të kësaj vjedhje. Ky është rasti I tretë në një harg kohor mjaft të shkurtër që vjedhin kabujt e energjisë elektrike në zonën arkeologjike të Lezhës, ndërsa dhe rastet e mbarshme vijojnë të mbeten pa autor. Ndërkohë Bashkia Lezhë pritet të ndërhyjë për zëvendësimin e kabullit të vjedhur dhe rikthimin e energjisë në memorialin e Gjergj Kastriotit dhe zonën arkeologjike përreth tij.